gjëra që flasim këtu në studio. <gjë> me energji pozitive dhe me të qeshura ka njësë biseda jonë, edhe pse tash më këthejet në një bised live. Uh, jemi me Ermir Mamacin, një konsulent biznesi. Ermir, mirë më gjesë, mirë së erdhe. Mirë më gjesë, mirë së erdhe. Mirë më gjesë, mirë u gjeta. Si e, si njësi kjo e premte? Uh, njësi me ty, sa u qoha, sa dole nga shpia, qoha i mesaj, <gjë> edhe uh, njësi bukur. Ermir, uh, Vjole kështë e përgatit një pyetje, që në fakt edhe unë doja të bëja. Okay. Pra ju jeni bashkë edhe Ermali, keni një frim tashmë të disiplines, e di që në këtë periudë Ermali ka shkuar bën registrime që e qenë katërt në punon fort. Si një zdi da jode? Uh, Përgjësishë unë jam një rinjë mëgjesit. Okay. Më të më shumë mëngjesit dhe kamë pra, të kreativitetin të uh, mëgjesit. Mund të konfirmojmë që njërzit e sukses shumë zërën herë. Jo, do mos dëshmërisht, artistët që janë një sukses shumë, nuk <laughs> shumë, në, po, në biznes, përgjithsisht për për. të biznesit, po, përgjithsisht biznesit, po, marim ato i pjesën, a më të mirë. Përsa më personalisht më pëlqenë një amë këto early bird, që mm -hmm. a, kreativitetin tim, organizimin tim e kam qinë gjesë, edhe i shofë gjërat më, më kthjellët. Pasak, mm -hmm. për vjena e ora 8, aty fillon shumë më madhe, edhe <laughs> fillon okay. gjithë gjërat. Ok, ok. Kjet, uh, uh, Ermal, uh, Ermal, Ermir. Shef në angeli Ermal. Eri. <laughs> Eri, erri. Eri. Eri. Më uh, komode. Në thuaj pak për... Ti e konsulent biznesi. Si, si ka... Si ka artë këtë profesion, në trego pak për vetën të ndërë? Po, përgjë shumë e bugur. Në disa intervjisa kam thënë, mirë po, duha të arithek së të njerë. Uh, Konceptin i biznesit, i konsulentit biznesit, njësi nga një trajnim në Austri, mm -hmm. unë i kam pas u, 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 <gjot> të trajnime, të u gjo është të zinë që vetëm fletë aty edhe ti. Përës që unë vetë kam baruar për ekonomik, po trajnime të biznesit i kam pas shumë frikë ajo pjesa e vëmëndjes. Kur shkova atje, vura rej që ajo trajnimi ishte shumë karizmatikë. Pra ishte nuk ishte shumë, -të shumë problemi me trajnime, por me trajnerët. Me personin që e thotatë, exakt. Edhe okay. ishte i showman, ishte shumë të bënd të shumë për vete dhe mu më duke të në stand-up comedy, jo të rejni ah, okay. biznesi. Aty ty thash, okej, atë e më morën me zorë, më morën i më vla hajdës. <laughs> okay. Aty atë pas taj zdoj ndryshoj dhe kuptova që është e vërtet ajo shpreja që ti më shumë më thonë edhe më shumë fitonë. A, gjithdoj, neve jemi në luft me kohën, dhe dhën, koha nuk kthehet, leket, humbin, i merë, i, i fiton, i hum prap, e prap i fiton. E kemi besit të humbur me kohën. Kur se me kohën, kur. Ti tash me e vetë në në rolin e një e një konsulenti, pra fillimi shkove në një trajnim, tashmë uh, i e vet një njerëz uh, që këshillon të tjerët se si duhet të uh, menaxhojnë më mirë veten e tyre, ma merr mendja edhe pastaj edhe edhe biznesin e tyre. Po, më të domethënë biznesi im është shumë i thjeshtë, unë merrem me fituesit, që ti bëj çik më të shpejt fitues, Mm -hmm. Pra ti kurse i kohën mm -hmm. edhe ti i rrisë më shumë shkallën e fitores, nuk mere me humë si të, që ti kësej fitus. <laughs> nuk është jo, e jo. Si ta kuptojmë. Po, exact, ok. Uh, një konsulent biznes, një biznesmen shumë një suksesëm, që këtu kanë Shqipëri shumë, mm -hmm. uh, kërkojnë disa metoda, disa mënyra, që jai atë punë që bënë, ta bëjë më shpejtë. <laughs> <Okay. laughs> atë atë punë që bënë, ta bëjë, të fitoj më shumë. A të punë që bëtë. Ok, s'na pas ka klientë. <laughs> s'na pas ka neve. Mje keshë. Ti kej biznes shumë mirë. Me atë po. i e syve... Po, po, ka, po mirë po shkonë. Pa shumë kërkesa. Po. Nukedi, ka jo, jo, mirë, jo, mirë po jo. shkonë shumë mirë. Si si për i si ri në... <laughs> Startupi fud... pasaj është gjithë tjetër. Startupi është gjithmonë, gjithmonë më fitim përurë, sepse tek pjesë e startupit jesë edhe risi edhe duan të gjera të Një në dhjetë start në Shqipëri eri arrinë vërtet t'ja dalë, nëndë dështojnë. E, shifra vërtet po, pesimiste. Kjo është në gjithë botën, do me të në kujdes me start ose kujdes kur hapë një biznes të rrisë, sepse në 5 vitet e para, të enton, dhe dhe në tonë, statistikat janë që nëndë të jetë, gjash, në të jetë e 7% e bizneseve falimentojnë me sukses. Cili është, cila është arsue, Pse dështojnë bizneset? Ashi, Janë shumë. Ja. Janë shumë, të Janë shumë. Se dhe dhe mjesë të ashtë. Po i tja shumë, është, që këshila ime për start-upet është shumë njërë, dhe më të më vazhdojni, kush do të hapi biznes të aprovoj, po personalisht mendoj që në atë biznes që ti je, në atë punë që ti je si i punësuar, bëhu më i madhin shkallën e hierarkisë, bëhu drejtori më i madhë që biznesi ta ofronë si mundësi, sepse që limin biznesi është të të promovojë, jo të rishë, dhe përsa e vendosë mund të hapësha për jo, për mund se hapë pa u bërgati. Êshtë një, një përqasje që thotë që uh, nëse do të ngrësh dikë që nuk do të ngrijet, maksimumi që mund të ndodhë është që ajti e dritë të ullë ty. Uh, mund të ngrësh po, gjithmonë dikë që ka dëshirë. I mbyturit të mbyt. I mbyturit të mbyt, <laughs> shqipë që e fare. Uh, si, si, si funksionon praktikish për të kuptuar edhe publiku, Si e përmirësoni një njeri që është fitues, pra praktikisht në nëzjerë 10 lek, duke më kursyër kohë, kam për shtypjen të nëzjerë 15 lek. Kjo është... Kjo është idea, po. Në një, një kohë më të shkurë të ty të kapë... Si e bëni këtë gjë? Si, si mund të bëjmë praktikisht të gjë? Pikë e pari është shëmbëllit që japë gjithmonë krasimisht me... Punën time është puna e doktorit. Dhe vetëm kur ti shkon, doktorit gjeja parë që të bënë, të bën analizat, mm -hmm. qëf, që kapin e zemrës, gjakut, e tjere, e thotë, në basë këtyre tre guzëve, ti ke nevojë për një dy tre pesgjera. Një të që bëjë dhe unë. Në analizën që unë kam formularin e check-upit të bizneseve, unë kontrolloj strukturën e bizneseve, strukturë, kontrolloj janë një sërë pjecoresh të thjeshta, që unë shikoj biznesin se ku ka mundësi për përmjësim, ku ka mundësi për... Ne vej themi scale. Scale është një Ta koncept biznesi. Ka i bërë një analizë bizneseve. Po, check-up biznesi. Check dhe shof ku ka mundësi për përmjësime edhe ku ka mundësi për zhvillim. Pas taj, në basi bëhet kjo, mm -hmm. pas taj themi që shiko, nga këto 10 gjerat, 20 gjerat që biznesi ka, po temi mundësi për përmjësim, cilat janë 2-3 që po të bëjmë njërën, pff, biznesi kalon në një shkall tjetër, se scale është termi anglisht, që është për shkallëzim. Për ka probleme shkallë. besu e shmërije, Eri? Uh, Tipit në shqiptare dhe kemi dhe qikë vështirë me të rëgu bilancët dhe finansët e kënjëri tjetëri. E, e ke ndjerë këtë gjë në kulturën shqiptare? Jo, janë jan, jan të hapur për të janë të hapur se të edhe kjo pjesa e... të interesin e tyre të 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 Po, të uh, Pjesa e konfidencialitetit të dënave, neve bëjmë një kontrat për para me Do. biznesin, që temi, po themi, ferë, po, jo, dëmë të në, nuk e di, janë shumë dasha mirës, ndaj me ndaj. Po, supozojmë se unë jam Jam një ere që duhet të hapë një biznes, duhet të marë për si për një hapë të tjilë. Cila është pëtja e parë që duhet i bëj vetës? Pse për e hapë? Ok. E dyta? Se ka shumë që bien në qenë të parën, nësot duhet të hapë një biznes. Nëse nuk kam një, një, një përgjigjë të ki... pëtjes, pse nuk kam pëse e ndërmarë një... të hapë, se si jam gati në nënkupë. Në jo, ideja që ka arsit nga buara për hapë biznes, për shumë n Do shkosh edhe për natë. Po, po. Kur e ketë të ndinë dhe shkoshë dhe për ditë dhe për natë. Ose cë duat të kemë, zagoni shk shkaj që t'ja nuk duat të kemë njërin si për kokës, si kokës. a je, je vetë zotë vetë shkopë, këto janë përgjithsisht arsyet sepse hapet një biznes Shqipëri. Cilat janë gabimet? Cilat janë gabimet që bëjnë përgjithsisht se këtu flasim parim, ë, nuk po të se janë me lekë këto që thuat ti. Diga, çështje legu çështje vlerësimi, kur ti e vlerëson diçka e paguan. Unë të vlerësoj e, shumë, ne, po s'kam. Ne <laughs> Kuptoj, të kuptoj. <laughs> <laughs> jam <laughs> startup i ri. Unë jam i mirë prirë, jam i privilegjuar që të bëjmë bashkë Okej. Cilat janë gabimet e zakonshme që që bëjnë njerëzit dhe rezulton në në menaxhim të keq biznesit tyre ose të, të vetes tyre. Po përgjithsisht un kam atë shprehjen që uh, anglisht është living money on the table, do të thotë ti le të sa lek në tavolinë. Okej. Okay. Ëh uh, përgjithsisht un jam konsulent biznesi vetëm tek departamenti shitjeve. Okay. Merrem vetëm e shitjet dhe është diçka që jam specifik nuk jam për gjithë dojë botës, ose nuk mund t'i shërbejt do të gjithë njerëzë dhe botës. Uh, kër flasim për shqitjet, ne dhe flasim për metoda të thjeshta, të cila teknika shumë të thjeshta që nuk ka nevoj për kosto marketingu të rritura, pra dhe të bëjur reklama më shumë që të rritë shqitjet, dhe të bëjnë më shumë ekspozim, por me këto kosto që ke, me këto budget që ke, me këtë staf që ke, se njerëzit ankojnë nga staf, ankojnë nga klientët, ankojnë nga je, po, në Shqipëri nuk bëhet, jo ja, po në uh, këtë qytetin tim është i vogël. Kemi një problem këtuk këtuk për qdo zgjidhjene, ne kemi problem këtuk për ku je, tu ku je, unë bëjt ta, bëjt, bëjt një këshu, bëjt një bas, në më tojnë sa, edhe të them mm. shiko. Ne vëto punojmë bashk, mm -hmm. minimumi, kur flasim për gjirat më dha që mund të rrisim shqitjet për 10%, 20%, nuk mund t'i bësh dhe të bënda natë, stop, të dhashën e të gjënë edhe ti e bërë. Dhe të ne dhe punojnë bashkë 3 muaj, minimumi, Mm -hmm. dhe në bas tre muajve neve do vendosim atë mënyrën e raportimit ose të matje se performansës, mm -hmm. dhe pastaj taj jeti që vendos nëse kjo që po bim bashk është një gjithë që po të ndimon apo po të pengon. Po sa përqin në kushton mua, në që se ti si konsulent më ngre shqitjet 10 ose 20%, sa përqin ti apë ty? Uh... Kjo është në varsit të diskutimit, përgjësisht njështë të një, mendojnë që... 25. Jam i shtrejt, no, jo, unë jam i shtrejt. Gjithëpon no, më një. pak se, shvito, jo, se jo që fitoj, se që ajo që premëtor që... Përse është kërivor për shtrejt? Po pra, të përten, gjithë që është e që në aspektin e të shtrejtës, unë jam shumë i lirë, sepse ajo që ti fiton, A, është... Vlera asaj që merë. Shumë herë okay. më ma, her unë i nëzirë lektim kam, kam edhe një video, kam bërde një video për këtë regullin e arqin e vekemi, që në qoftë të sa ty 5.000 vjetra, Mm -hmm. ti më jep mua 5.000 lektë vjetra, pra bëjmë biznes në dhe bashkë, mm -hmm. një dikush që nga shef, thot, po këto qenë këto blëlej, po bëjmë, oh. bëjmë biznes Aman, që ose unë t'japë ty tj... 10.000 lektë vjetra, okay. edhe ti mua më jep vetëm 1.000 lektë vjetër, mm -hmm. atëre ti sot, oh, ja vleka biznesi, më e prapë, edhe t'jap. Po, oh, po, oh, po, oh, po. Oh. Koncepti e shumë i thjeshtë, që unë t'japë, shumë më tepër se sa shti paguan. Edhe këtë e, nuk e them unë, sepse unë e kam shumë tjesht matin nga që janë shqitjet. <laughs> Tishtet i gjithë tjetëri që se matë do të që të bëjmë, si ta bëjmë, si ta masim. Unë shqitjet janë shumë tjeshta. Edhe në këtë koncept unë them që ti ke përfitu më shumë se sa paguan, sepse numërat e të, të, të regoj. Do në japështë një informacion këshu falas, kush është në një sekret të këshitjet? Dhe për thënë, si në shqitje drejt për drejt me i për shumë, si mund të ta shesun të Po, shiko, ajo është të teknike... Se u da vispen... Shiko, ajo është të gjithë teknike, po më dhe të një rrasën nga klientët e mi. Oke. Okay. Uh, klientët e mi hajgjoni shumë blek në reklama. Një nga dhe ta për shumë vëri një këshu... Uh, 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 mori pjesë një, një panajirë. Edhe, unë një kam qef panajirët, shof njërës biznesi, shof shumë biznesi që ngrije, edhe bëj një provë dhe i sem këtë. Higit e këtë dhjetë uh, mishtë e mi, të klientët e mi, edhe uh, i japë e telefonit. E shëmë, kam nevoj për shërbimin dëndë. <laughs> të lutëm, më merën telefon, i ja akushu, jo të japim kartë vizitën, i shëmë, po të më japështë i kartë vizitën, unë uh, do të të marën telefon të i zënë edhe nuk kam. Unë po të japë numër, i dimë, urzo të lutëm, më merë, dua të blej, sa me ndonë ti që më morën? Sa veta më morën të nesërme, që unë i lash numërin? Uh, Asë njëri? Eksë <laughs> <laughs> përgjigje <gjithë> saktë. <laughs> yes! Edhe këtu të rëzit ti të shofësh kostan që panë e iri ka, me shpenzime, me reklamat, në dajme, gjerë, no. ti s'ke iske kyqin, procesin. No. Në të që e... Për qasje poste, ga është sistemi ga buar, përse se përsa i është, ne vej themi të bëtë në lidhja e departamentit për departamentit. A i thoshtë, unë kam për të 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 vetë me thoa kardizita, me marë nëmër telefoni, ku t'i gjohën? Që pun kam? Përmi, po si, si bët, se ti e në bët në biznesit, si bët, se unë e, e, e përjetoj shumë vetë, nuk të këthejnë për gjyge ta lënë sin ose ansin, të këthejnë pas një jave, si mund ta menagjosh të komunikimin me njerëzit? Shumë e vështirë. Shumë e thjeshtë. Që ka sepse, thjesht? e thjeshtë? Fakti që nuk të këthejnë përgjigje, nuk të ngrenë telefonin, ka pa fund gjera. Problemi jo. Erë sepse ti shkon të klienti. Për shumë, që se do më marri dikush në telefon të anjë, unë nuk i flasë do se jam e ty. Po. Në base koha është e ka buarë në base mund të jetë kanali komunikimit i ka Shumë biznese e kanë të orientuar biznesin e tyre vetëm në një kanal komunikim. Vetëm telefonat, ose vetëm një Instagram, bëj reklama aty, bëj gjerë. Mm -hmm. Po nuk është kajqë, nuk të në shi qik me okay. i gjerë. Në një nga biznesit mm -hmm. që më përpunoj është mm -hmm. që po zgjerojmë kanalet e komunikimit dhe vëmëre që një kanal komunikimit që ishte me telefon, me calling, mm -hmm. nuk funksionon dhe, ama okay. një kanal tjetër komunikimit, funksionon të jashtë shumë mirë dhe neve morëm po të njitë atë numra telefoni. Pra, përdorëm të njitë në databas, po në mënyrat të tjera. Ok. Në fakt, duat të ndalim të një tjetër pjesë që unë e konsideroj mjaftë të rëndësishme. Sa e rëndësishëm është të kesh një model në momentin që do të fillosh të hapësh një si përmarje që, pa tjetër, gjë kush kërkon suksesin në të tila raste. Personalisht jam 100% pro kësaj që t'i sua, sepse sot, si do mos në botë në marketing, në tapot biznesit, originaliteti mm -hmm. është, i rezikshëm. <laughs> që nuk e ka bërë dikush, ose nuk e ka oh, dikush, okay. shumë i rezikshëm. Ok. Sot të jeshtë uh, të bësh një biznes të sukses apo të bërë të qenjë sukses shumë e thjeshtë pëse, sepse sh, rota shpik. Ate që ti po bënë patetet dikush në 8 miliard banor e ka bërë. Që që më mirë merë atë dhe neve i themi ekonomi shkallë, pra përfiton për, për, për kohën. Pra, mm, që se Rudi ka... Eksperienca dikujt më parë. E këpër Rudi ka atë shumë të mirë biznesin e vetë në Japonia, apo në Italia, apo në Europë, janë sajë që sonë, e përse biznesi më kësa ndryshe, po, pikërrisht pra ndaj hynë konsulenca biznesi që unë ta adaptoj në stilin tënde dhe në atë fëtënde, ti shumë mirë fiton dhe nuk e nevoj me ngrit nga të zerdo, sepse a i ka hargju 1 milion euro që e ka bërgjën, që ka humbur, që ka prishur edhe Këtë një milion euro që e ka bërë, ti mund të afitosh vetëm duke përfitu nga eksperienca ti. Pra e mirë, për të bërë shumë thjesht, unë kam unë nëzjerë 10 lek, mm -hmm. dhjetë e këty, ti më thua do nëzjerim 12 lek, ose 13 dhjetë lek, do no. më japësh mua 1 lek. Kështu është paka shumë ideja konsulentës, sa bërë? Uh, Gjiko, konsulenta është ka dy opcione. Dëmë të në opcioni parë është kjo pjesa e partneritetit. Ah, është dhe partneritetit, pra. Kjo bëjmë partneritet. Do përsa ne punojmë bashkë. Mbi këtë okay. shifër që ti ke pasë nëzirë, do me dhe mbi këtë mbajmë ndajmë përqindje, në asaj që është? Mbi këtë te... gjë, unë marë finë time. Okay. Edhe kjo është diska që është po temi, le temi për disa biznese fair. Uh, për disa tjera është paguajnë këstin e parë, pra paguajnë finë, dhe okay. pas taj në momenti që ata paguajnë, fitojnë shumë më tepër se sa me përqindje. Rritet fjatë? <laughs> Një, okay. Jo, jo, tia nuk okay. ditë. Sjë, jo, jo, standarde. Jo, standarde. Dhe janë tre paketa ndryshme, po një çështje është çfarë bën ty më, më mirë, Po që Parten do vita mendojon këtë muhabet. Jo, në fakt partneriteti më... nuk e ça hum. Absolut. Do doja shumë të dija se si funksionon konkretisht hap pas hapi një një konsulencë për biznesin. Ëh, të detajuar. Do të them, kjo punë e check-upit mbase nuk ishte shembull i saktë. Për shembull, ja ti hap rastin e një biznesi. Okej. Ëh, neve bëm kontrollin e biznesit, edhe vumre cilët ishin personat që shisnin, cilët ishin personat që uh, realizonin shqitjen, pra produktin. Okay. Ishte një produkt që shqiste, okay. dhe normalisht në produkt ka ajo që, që qëtë logjistika, blend, edhe produkti, ashaj shqitësi aji që meret me, me, me klientin. Ani, në këtë kompani, ta lejmë këtë që tjeti qikë me dukshme, me prekshme, atër, kemi këtë filxanin, edhe rudi e shqitësi. Oke? Okay? M'fajnë, vjola shqicë. Okej. Okej, këtë jam mblers. Ludri është aji personi i cili këtë uh, filgjan e merë nga furnitori edhe si edhe në dyqan, nga dyqani e qonë në të klienti. Okej. Okay. Pra, në termin kështë logistika. Okej? Okay? Okej. Okay. Tani, unë duhet mas punën e rudit apo të vjoles, mm -hmm. po të për një pytja. Uh, Qa jeti? Unë jem shqicë. Okej. Okay. Unë, qa punë do masë, të rudit apo të vjollës? Mm, punën time. Të vjollës, pa të jetë. Sigurisht. A dhere, unë analizoj punën e vjollës, si që që rastik të biznesit, edhe vurare që vjolla bëndë të caj gjeraj që dhe ti bëndë të rudit, bënd rudit bëndë të caj gjeraj që... A, ndarit e të tyrave. Ndarit e të tyrave, por... Shqipri është problem kjo. Varet nga modeli biznesi që ndjek. Ka shumë biznesi që janë të ka shumë që jo. Dhe qa bërë? Tani, pronari, letë të imi shefi, E ka të pa mundur ta kuptoj një se Viola e bën mirë apo jo punën, sepse Viola nuk ka një metër matë. Një si matë. Një si po. matë. Mm -hmm. E dhe qa për më neve? Për më vëzim një gjë. Më një si matë, po ullëm bashkë me Violën, bashkë me Rudin, ullëm të trenë të avolinë, bashkë pra, me pronari. Pra e dinin dhe shqitë si cila ishte një si a matë. E e exact, dhe okay, unë në përmjetë sistemi coaching, gjeta këtë pjesën që ata vetë dollën në konkluzion, sepse kjo është qëllimi imë, që limim, na, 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 të bëj pytit e okay. zgjura në mënyrë që ata të dalin vetë në konkluzion, randë okay. dhe akorës, mm -hmm. thanë po pa tjetër, ishte në trajt eksperimentale, sepse asë njerë nuk duaj që të imponoj të këstafi një gjë, hej, mjë lëgojën të të e di unë, jo no, bjëm dhe akorët bashkë. Vetëm e këtë teknikë, që bëm një meter në edhe, uh, u rritën shqitjet brënda muajt, brënda muajt, vetëm si sedra e vjollës, e mas vjollës morëm edhe një vjolla tjetër, një shqitës e tjetër. Edhe i thamë neve, po përse e vjolla shetë, kjo nuk shetë, <laughs> që atë pengon të e tjerë, e tjerë, e tjerë, mm -hmm. dhe uh, kuptuam që vetëm nga matja e punës, rezultati unë dëshua. Në të dhështi pëse këtë dimneve, ka që e thjeshtë, ka që e thjeshtë, ka dhe shumë më të asë si kjo, thjesht qështja e fokusit ose qështja e ndarjes, shiko, pronari, shumë shpesh vjollën, shqicin e bënë pronari. Në kompanit e voglja dhe të mesme që unë kam target group, pronari është shqicin më i mirë në kompani, pronari okay. është a që shetë më shumë. Një kontrat e pronarit, një shqitje e pronarit, barazim 6 mujë punë të vjollës edhe të 6 rrësi vjollë. Apse? sepse pronari është a që ka njohjet e dura, ka dilët e dura. Atëherë, neve bëm gjëra, bëm diçka që me këtë pronarin, që bëm diskutim, vendosëm edhe thamë, shiko, ku do shkoj mas 3 muajsh, vendosëm ca piketa, mm -hmm. vendosëm një që quet kategorizim klienti, sepse normalisht biznesi nuk mund të shërbi dhe të gjithë botës. Biznesi duhet të jetë shumë i specializuar. Dhe të ketë një target Do të ketë një. një target saktuar. e shiko, unë jam me rrubë. Shumë e vështit të apërtsaktuar shumë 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 që si e specializuar që ke vështirë të apërkaktësh? Po, dhe i diku është e vështirë, por me një person që ka, ka bërë shkollën për këtë punë, në specializu për këtë punë... Edhe unë ekonomika më bërë, po përshumë në startup, startupin tim e kështë atë vështirë të vështir, përcaktoja, sidomos për një, për një biznes të ri që nuk ishte ndodhë më në Shqipërit, përcaktoja kush është klihën të elajme. Qiko, uh, trajnimet, ose ajo, pjesa shkollës është një Eri që bilet se kishim diskutim jo më larkë se djem, hmm. ke vënë në që për si për e rinjë shqiptarë, ju për vetëm ata që arrin të shkojnë deri e kësi për marë, po dhe ata që e mendojnë që të bënë si për marë, ka plot dhe bilet ata që e mendojnë me gjatë dhe që janë ma analitik, ata përgjësish nuk e marin hapin për të njësë që në si për marë. A ke ndirë se për indrit shqiptarë janë gjithmonë të trëmbur për të, të shtyrë mos, po në qëfëse gabon, po në qëfëse dështon, po në qëfëse e humbet, po në qëfëse mbyllet, po në qëfëse secen. Gjithmonë e nisim me mendimet negative, jemi të ndikuar nga kjo. Po, cikë, po pytja është që e kanë fajnë prindrit. <laughs> pytja është, është kultur, kulturelisht e ti. Uh, Qiko, kultura është një gjithë botën. Do me të në, unë e kisha këtë mentalitet dheri për parës të unija me trajnimet. Mm -hmm. Edhe për parës të të futë shana që qëhet, është një pishin globale, botërore. Qëta mm -hmm. <laughs> është këtë pishinë të... globale? Online. Do me të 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 online dhe t'i të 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 Nga të të nga të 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 sepse për 1574, a, për 2500 arsye, njerëz ditë mendojnë ashtu siç mendojnë. Dhe ti mos pritesh që të mendojnë gjithë si Rudi. Rudi është gjeniu, është talenti, bërja të, i bëri atë i e syrit me foto, atë bëri mm. diçka që të tjerët të kanë gjithë nuk... atë vërteta, që po thua. Jo, po të tjerët nuk e kanë këtë. Neve <laughs> mund bashk të ishim bashkë tek i njëjti panajir, që ti pe këtë gjën e morë ta bëri klik edhe e sallën në Shqipëri, kurse mund të mboni fare për shtypi. Tashi pse më gjykoti mua që pse pse më nozi mua, po nuk më nozi si ti. Dhe përgjithsisht kush ka qenë i suksesshëm ose kush ka bërë një biznes gjëja parë që është është pjesa e konfrontimit. Edhe unë i them shumë mirë që të kundërshtojnë prindrit, kundërshtojnë gjithë sepse kjo është se ti po kupton që ti je në luftë me Uh, iden që të mbrosh idenë të ndë, të bindesh të tjerë. Zagonisht e humbing të luftën. Jo, përsta. <gjë> <gjë> jo, jo, po të insistoj që fiton. është qështje parimi që sa i forti e ti. Êshtë më po të shofësh njëse se Amazonin basi ju duket largë dhe duket që e, Gjef Bezos, jose, Ø, të gjithë. Ato po të diskutojnë, në një garajë e ka njësë, Po vetëm që ka shku metri i shumë shtrejnë tani s'po bëj në garazh. A korr të takor, po pjesa kundështimit është i mosu habiç nëse të kundështojmë sepse është biznes, është kjo absolutisht, absolutisht. Nuk ai nuk e shikonë si ti, ankojnë pronarët e biznesit thotë, pëse stafi nuk e shikonë punën si puna e im. Po sepse jo po, profili. dhe nuk është kultivuar kultura e duhur që stafi të adoj punën ashtu siç do Po, kultura vjen nga koka. Do më të gjithë pronari, zgjetë stafin si mas vetës vetë. Po, s'ka staf do thonin shumë dhe këtu do bia dhe unë të s'ka njërës po, gjejë, thuaj. Po, mbase këto të tjerë që kanë, kanë diçka që e bëjnë dhe ti se bënë? okej, okay, ka diska <laughs> gjithë mund vetë. Pra ti ke diska gjithë për ta thënë. Jo, i kam gati, i kam gati se këtë janë halën e vërdizme. Dhe i gjithë qështë dhe është, kohën, kërë më thonë për shumë për në arë dhe, se stafi i më shikish. Qëfar u thua ti, po të tjerën që kanë? I them, këtë gjithë, në që se stafi jo të shikish, ti do me thënë po drejton këtë staf, edhe ajde bjëzurin bashkë për këtë staf, në që ose do nëj stafë tjere mba se si e ti. Një <laughs> okay. për <pa> të tjetërin. <laughs> jemi, jemi fatkejsisht shko akufizuar e shtuktuar tjere për të ardhë, unë personalisht do të konsideroj mirë këtë mua betin e shtimit të shqytjeve. Partneritetit. Partneritetit, absolutisht. Jemi mirë pritur. Uh, juve ku ju gjejmë? Instagram, online, online Ermir Mamaqi mund të klikoni dhe mund të gjithju që jeni të interesuar, të falenderojmë shumë që ishe këtu. Nice të falim dhe rritë, Ermir, ishte një, si, një, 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 një. biset që unë realisht të gjëva me shumë, shumë vëmë. A të filxanin se shqidëm në fakt. A të shesun <laughs> filxanin, a të shesun e shpejt. Po, të rritë. A të shes? Hajde. Për 100.000 lek, të të ty? 100.000 lek. Ok. Uh, Viola, vëjmë bast, ti se dikë të gjë, vëjmë bast që un ja shes për 100.000 lek filxanin? Mendoj me që nuk mundesh. Nuk mundem, 500.000 lek basë, vë? Okej. Okay. Okej, okay. ja bë. T'jabë 200.000 lek, a e blenë për 100.000 lek? <laughs> po, e blenë. Okej, okay. ja ku është shit për 100.000 <laughs> <Okay. laughs>